Once upon a time, there was a man named Dr. Doolittle. Ai binte botës anë mban, duke studiuar gjuhën e kafshëve dhe duke u mësuar atyre të komunikojnë një lloj si njerëzit. I mburr jam unë. Unë vendosa të jetoj në një ishull ku mund të jetoja bashkë me kafshët dhe të mësoja të flisnin me njëra tjetrën. Shtëpinë time të re quajta ishulli Doolittle. Përmes komunikimit kafshët u miqësuan me njëra tjetrën dhe kështu sundoi paqja. Kur e përfundova punën time, u dash lamtumirën miqve të mi dhe udhtova drejt një ishulli të ri, ku mund të përdorja sërish mësimet e mia. Por në ishullin Doolittle ishte një kafshë e cila nuk besonte tek puna ime. Ai mendonte që nuk ishte natyrale që kafshët dhe njerëzit të bashkëtonin në harmoni. Pasi unë u largova, ai u çmend nga dëshira për pushtet dhe gjithë miqët e mi u bën armiqt e tij. Këtu përfundon një histori e imja dhe fillon një histori e re. Historia e nipit tim Johnny Doolittle. Kafshët janë miqt më të mirë. Kafshët i mund të zësh besë derisa shpresë të mos u vesë. Ti e me një kafsh, jeta bët më e bukur bashk. Kafshët janë miqt më të mirë. Kafshët janë shokët tuaj çdo ditë. Hapni veshët dhe dëgjoni bashk me ta shaka kantoni. Kur ti e me një kafsh, jeta bët më e bukur bashk. Kafshët janë shokët tuaj çdo ditë. Kur ti rri me një majmun, ai kur nuk fle gjumë, për hera ai do t'jetë i gëzuar dhe i qetë. Gjithë ditën do t'lëkundet në çdo pemë që të mundet. Puna ti është loja, derisa ti lovet goja. Jeta bëhet më ëmbël kur ha bananet me këmbë. Kafshët janë miqt më të mirë. Kafshët pranë teje rrinë dhe kur fundin e arrin. Kur ti je me një kafsh, jeta bëhet më e bukur bashk. Kafshët janë miqt më të mirë. Besoj tani e keni kuptuar që qeni duhet afruar. Ai është gjithmonë më i lumtur në botë. Ai është miku më i mirë për mushkonja dhe njerëz. Bishditi gjithmonë lëkundet, por nuk i pëlqen që të mburet. Por duhet që ta them, askush si qeni s'mund të jetë. Kafshët janë miqt më të mirë. Kafshëve ti mund të zësh pesë derisa shpresë të mos mbesë. Kur ti je me një kafsh, jeta bëhet e bukur bash. Kafshët janë miqt më të mirë. Kafshët janë miqt më të mirë. Kafshëve ti mund të zësh pesë derisa shpresë të mos mbesë. Kur ti je me një kafsh, jeta bëhet e bukur bashk. Kafshët janë miqt në më të mirë, askush nuk krahasohet me ata. Kafshët janë miqt më të mirë. Kafshët! Nëse gjithçka shkon sipas planit, përkthyesi im do të jetë gati në perëndim të diellit. Jip. Edhe disa goditje të tjera, dhe do të jetë gati. Të lum jip. Jip. Ah, duhet ta kem lënë hapur pompën e ajrit të ngrohtë. Platforma automatike e ngritjes po bie poshtë. Wow. Ah. Kjo prov do të provoj që unë jam një loj si Gjagjaj im Gjoni, një Doolittle i vërtet. Wow! Ha? Faleminderit për votbesimin tënd, Poli. Jo, dikush duhet të flas me botuesin e këtij libri patjetër. Eksperimenti numër 24 për gjuhën që nishte po fillon. Tip! Mendoj që po punon. Rotullimi. Duhet të orientojmë lopin tënd frontal dhe kështu ti do të jesh në gjendje të flasësh me mua. Jeep, më thuaj diçka. Po çfarë do të thotë ajo, Jeep?
Çfarë nuk shkon këtu? Unë kam ndjekur skicën e Xhaxhaxhonit me shumë kujdes. Nuk arrij të kuptoj se çfarë kam bërë gabim. Ma merr mendja që kjo pjesë e gjeniut e ka kapërcyer këtë brez. Ndërkohë, në ishullin Dulittle, situata sa vinte bëhej më e rëndë. Kafshëve po ikte mendja, prandaj u dërgua një lajmëtar jashtëzakonshëm për të kërkuar ndihmë. Quack, quack! Bumblebee, Bumblebee! O, tash më duhet jem afër, ma di shumë afër! Quack! Mbeturina miza është në sy zemrojtëse! Kjo si përfaqe nuk është pastruar ashtu siç duhet. Poli, të lutem, a mund të mos bësh më zhurm, sepse po punojmë ne. Po ju flet doktor Dulittle. Doktor Dulittle, sa për të qeshur. Si e, mami? Mami, un kam filluar të bëj përparim, sipas Xhaxhaxhonit. Xhaxhaxhoni, Xhaxhaxhoni. Si e mar, ti je në klasë të 5. A mund të sillesh ndonjëherë si fëmijë e moshës tënde, të lutem? Ndoshta. S'ka nevojë të bësh të zgjuarin. Por un jam i zgjuar. Kjo është pjesë e të qenit gjeni. E si mund të harroj unë këtë, Johnny? Gjithsesi babajut dhe unë kemi vendosur të qëndrojmë një javë në Bora Bora, vendosëm të shijojmë deri në fund pushimit. Por kemi shumë mami, për të parë. Është shumë gjatë. Oh, do fluturoj më një herë. Ti përpiqu të bësh djalin mirë dhe të qëndrosh larg gjërave të Xhaxhaxhon. Tani, dëgjoj, mundon ti bindesh dalës dhe mos kaktosh të lashe. Oh, dhe mos harro të veshësh këmishë të lartë, të kreosh flokët dhe të uitesh lulet e mia. Petuniat janë për jashtë. Quack! Lajmëro policin! Dua që ta arrestojnë atë tabelën fluturuese për sulm ndaj higjienës time personale. Më thuaj pak përse ka ardhur. Telashe, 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 vërtet shumë telashe. Ka shumë telashe, Poli, më beso. Të gjitha kafshët i kanë kyçur brenda. Quack! Gjua ime është akoma plot me mbeturina mizash. Ja! Yeah! Kush ndaj pas ka kyçur kafshët? As nuk u nxon ta them emrin e tij. Ramsi. Emri im Ramsi, le të bëhet i njohur kudo. Të gjithë ta dëgjojnë dhe të kenë frikë në këtë ishull për gjithmonë. Champs! Champs! O ja, ti e zotri, ai e zotri, Ramsi apo mbret Ramsi nuk ka rëndësi. Mjaft belbëzove. Erdhi koha të erdhi në sulm gorilla. Ajdi çfarë teknikisht gorillat nuk janë lëshuar fare, por ato janë të kyçura brenda në mal. Atëherë, teknikisht, lëshoj ato të thash. Në rregull, mundi lëshoj ato, mundi lëshoj ato. Hey, gorilla! Dhirini për jashtë! Kyçira ata! Dua të them, ti e di ç'do të bësh. Ani që Dulittle është larguar, unë më në fund mund të marrë përsëri atë që më takon me të drejtë. Ishullin. Më ndiqë, Champs. Pa tjetër, pa problem. Erdhi koha. Përdoreni trurin tuaj. I njëjti fat i keq do të ndjek këdo që miqësohet me njerëzit. A nuk mund ta zgjidhim këtë si qenie të qytetëruara ne? Edhe mundet. Por nuk dua.
si të duash, por kur biblioteka të kërkoj t'i kthej këtë libër, do ta paguash ti gjobën. Çdo kush që është mik me Dulitullin është armik me mua. Largohuni pra. Largohuni u thash. Çfarë problemi kanë qeset tuaja të ajrit? Mbreti Ramzi, zotri, ata nuk kuptojnë, të kujtohet? Ata flasin vetëm majmunçe, domethënë gjuhën majmunishte, e kupton? Atëherë, përktheju atyre urdhrat e mia. Tani thash. Pa zotri. Dita e sotme shënon fillimin e një epoke të re. Epokës sime. Jepi lam të mirën Dulitulli dhe miqve të ti të vegjel, Champs. Lam të mirë, Dulitull! Nuk kam a Dulitull, nuk kam a micira, shpëtuam nga Dulitull, urra! Me gjithse, aji nuk nga ka bërë ndojnë gjithë të keqeneve, tani që e mendoj më mirë, aji ishte misormene, e si mund ka... Lëvizi, kamba! Po, vasalim, vasal. E qëfar do të thot vasal me qëra fjara? Një loj race, sajese, rëshkitja, apo dishka tjetër? Jo, ajo është lit. Analfabetizmi ëmbël i publiku tim të adhurueshëm. I thuaj dadës të lajgjë shëmen, tjedi se sa pis bëhet ajo, dhe po mund e pastrojt e do lapin e gjithja të shpërdorun për të prejrë gjërat? Duhet e gjejt i këtë në shpëtoj të gjive! Duhet e gjejt Dulitullin! Ha? Ti fole! Dhe unë të kuptova ty. Kjo është një mrekulli. Unë jam me të vërtet si Gjagja Gjoni. Po qëfar po ndodhe aty i dashur? Zimër? Po, kjo është e mrekullueshme. Pa shiko, unë mund të shove dhe në time në sferat e syve të tu. Gjip! Jam i sigur që ju duhet të bisedoni. Poli, unë po të kuptoj edhe ty. Kjo është e pabesueshme. Gjithë të ku ka menduar që më duhe një përkthyes. Le të shojmë nëse ju mund të më kuptoni mua. Kua, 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 kua. Qëfar do të thot kjo? Ky fëmi ka më shumë nevojse për doktor Dulitullin. Dhe ti sa pa e ke gjetur, unë jam ai. Aha, në fakt, jo. Më vjen keq, nuk është e vërtet, më falë, më vjen keq, nuk është e mundur. Dulitull që po kërkoj unë është më i vjetër, është pak tullacë, është pak më i gjatë se ty. Ti po thua për Gjagjajn. Po, po, Gjagjajn tënd. A e di ku ndodhet ai? Ishulli Dulitull ka nevoj për të. Ishulli Dulitull, ti duhet të më qosh mua atje. Të lutem. Jo, në asnjë mënyrë. Poli, të lutem. Unë e njoh Gjagjajn, ti me kam lexuar ditarin e ti rreth 100 herë. Dhe unë mund ta zgjidh problemin tuaj. E po, kjo është e mjaftueshme për mua. Oho, e ja djalosh, le t'ja nisi prapit. Oh, ky është plani jot? E po, që ti jemi sinqert me ju, unë nuk isha asnjë plan. As sikur të kishim një mënyrë për të rregulluar varkën. Gjip! Po, unë kërda që të ndihmoj këtu, ha? Në rregull, Poli, mjafton me kaq. Që të gjithë në bord, shpejt, sepse ky papagall bën vetëm një mrekulli. Fantastike. Ky është momenti që kam pritur gjithë jetën. Jeep. Ishullin Dulitulli! Ky ishull nuk është si që e kisha imaginuar unë.
Ky është shumë. Është pak i zënt, por më beso, nuk ka qenë gjithmonë kështu. Dakord. Pra njerëz, në njerëzisht e mjau do të thot. Çfarë? Çfarë do të thot mjau? Pa të shojmë, e di ndonjë? E po ti e mësuesi zëvendësues Gordo, shpjegova. Pa, unë jam. Pa të shojmë. Mjau do të thot. Po, e pa, duhet jetë diku këtu. Ku është? Ja, ku është? Mjau do të thot. Që kemi? Si po ja kalon? Shvizohem që të sho. A kemi ndojnë gjë për të shtuar në zënës? Po, ti gjë e vogël kotele. Mjau, unë duhet të kthehet mësuesja jona vjetër. Mësuesja Roza. E po, në fakt tani u bën dy që e duam. A u hë pra tango, më ndimo pak shoku. Po, doja të ndimoja, Gordo, por duhet i përgjigjem një thirrje më të lartë. Dhe çfarë është kjo thirrje më e lartë? Është zhurma e një ushtrie me gorila që po thrasin emrin tim. Dëgjo. Hu, ha, tango. Hu, ha, tango. E dëgjon? Ha? Si thua, do të vish? Gorila! Në asnjë mënyrë, për më tepër. Unë po punoj këtu. Jam një zvendësues, të kujtohet? Ata morën Solution Rose. Nuk duam zëvendës, nuk duam zëvendës. Megjithatë, ti mund të rish këtu, shoku. Të gjithë miqtë tu janë këtu. Dëgjoj, ju djema jeni të mirë, por atje ka disa gorila më të mëdha se ju. Nuk duam zëvendës, nuk duam zëvendës. Nuk duam zëvendës, nuk duam zëvendës. Hey, po prisni një sekond. Un jam zëvendës. Au, mos a dy. Au, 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 au. Gojja goditje. Mas u shqetëso, Gordo. Të ndenjurat e tua janë të mëdha për kafazet e tyre. E ti. Jam shumë shukajia, po jo. Nuk mund të them që ishte kënaqësi, sepse në fakt nuk ishte. Ikau. La, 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 la. Hej, mjaf. Lëllur, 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 hej, mjaf. Mjaf, mjaf, mjaf. Unë dorëzohem atër. O, shiko, po qëfar po të? Oh, shikoni! Oh. Ja, ku është edhe prehu! Doktor Dolittle u kthye! Jam e të sigurt! Oinki, doinki! Ajo është dab-dabi! Gordo! Si filin, pastrohu njerë! Dakord, më falj. Jo poshtë krave të tua! Oinki, doinki, erdi dab-dabi! Të zonë që të shokë, Gordo! Këtu ka ardhur një energji nga jashtë! Jam unë! Kam grën pak hurdhër për drekë! Tani zbrisni të gjithë poshtë! Mos u afroni, ju lutem mos u prekni. Po, pak vëmendje ju lutem. Ka ardhur zgjidhja e të gjitha problemeve tona. Dhe unë rrezikova jetën time që ta sillja atë këtu. Prandaj pres dhurata bujare nga të gjithë ju sa më shpejt që të mundeni. Kuak. Kaq. Ju prezantoj tani shefin e të gjithë dërdëllitjeve. Mësuesin e gjuhëve, shkencëtarin më të famshëm të gjitha kohërave. Shpëtimtarin e gjithë mbretërisë së kafshëve. Të vetëmin dhe të madhërishmin Doktor Dolittle-in. Kënaqësi që ju takoj. Kush është ai? Nuk e di. Ne nuk e njohim fare. Më lini të shikoj edhe unë. Është interesant. Unë jam Doktor Dolittle. Oh, nuk dua ta shoh këtë. Jemi të mbaruar. Pa shiko, pikërisht ajo që i duhej këtij ishulli, një njeri tjetër. Jo, e kam seriozisht, unë jam Doktor Dolittle. O, bo. Nëse Ramsi do marrë vesh ç'po ndodh, ai do të jetë shumë mirë njohës. Ndaj meje. Tango, je një qeni. Kapiteni stërvitjes së ushtrisë së gorillave, ky jam unë. Pris
mbesni, se kuptoni, unë mund t'ju ndihmoj të shpëtoni miqtë tuaj, dhe gjithçka që na duhet është pa komunikimi i shëndetshëm. Kjo ishte e bukur. Hej, doktor, me sa duke transportu si ju të ushduk? A, kjo sikur nuk pashkon dhe aq mirë. Bukur, kjo e gjitha ishte e përsosur. Ua, them unë se çfarë është më keq. Edhe tani ka për të bërë edhe më keq. Është shumë i bukur. Gorillat! Oh, kjo vërtet është e përsosur. Gorilla! Na son! Në rregull, fëmijë. Gordo, ti shkon me fëmijët. Poli ka të drejtë. Shko. Nuk ka nevojë ta thuash dy herë. Jo, jo, këte i Gordo, ne duhet t'i mbrojmë ata, që të gjithë. Unë nuk merë me gorila, po shkoj nga kjo anë. Po më vret! A ishte tepër i vogël? Edhe tepër i pisët. Jo besoj se ka për të qenë shumë e keqe. Hej, shënoj një tjetër fitore të rëndësishme për Chomsin. O zot, o zot. Zot i madh. Hej, ani, shpejt, shpejt, lëvizni. Dua të shoh një sakrificë vulkani, sa më shpejt. Hej, kujdes thundrat, Gordo. Më ndihmo të ngjitem, të lutem. Po, sigurisht, doktor. Por të lutem mjaft me lëpive. Oh, kjo është e shpifur. E shpifur dhe gudulisëse. Prit një minut. Ja, ku qënka. Oh, pa shiko pa. Gjip. Oh, hej, gjip. Të lutem shumë mjaft me lëpive. Po më frikson pak me atë. Gjip. Edhe një të shtyra koma. Gjagja im nuk ka shkruar ndonjëherë për diçka të tillë. Kështu kaloi nata e parë Johnit në ishullin Doolittle pas një dite tepër të lodhshme dhe plot të reja. Mëngjesin tjetër Johni dhe shoku i tij i ri Gordo filluan udhëtimin e tyre duke u futur thellë dhe më thellë në xhungël. Eja, Gjipi, më duket se shtegu ndahet pak më tutje. Nuk e di cila rrugë do të aqoj më shpete e këbirucat. Po tja, kendo një ide, Gordo? Nuk, marë, do të frim. Gjithë shka. Po këthet, e zez. Ata janë kalimtar, ne jemi kalimtar, të gjithë janë kalimtar, të gjithë janë kalimtar. Hëpra, Gordo, vazhdo të etësh. Ju, vazhdo një për para. Por ne duhet të shkojmë këtu. Dabdabi tha që këtu i mbajnë të mbyllura kafshët. Ajo, është qendra e gorillave. Ata do të qarojnë si një banane e pjekur. Ne duhet të arsyetoj me drejtuesin e tyre. Gjagja e im gjithmon ka thënë që problemet e botës mund të zgjidhen me pa komunikim. Ishkreti djaldi ka ikun mëndja. Po, kjo duket një ide shumë e mirë tani. Se nuk shkon ti të flasësh me të. Kurse unë po ulem pak tu, sepse vetëm sa po ju nga dalsoj. Shkoni, argëto unë. Por ne kemi nevoj për ty që të nga tregosh rrugën. O, me mua talështi, ti e doktor Onky Donky Doolittle. Ti mund të bësh gjithë shka që do, ha? Dhe tani ikë që këtu. Dhe miro pafshim. E po, Gjip, me sa duket ngelëm vetëm ti dhe unë. Do doja të kishim qëndruar pak më gjatë me Gordon. Më pëlqente shumë të rria me të. Oh, vërtet? E po, edhe unë ju kam qejf, ju djema. Le të jemi shok.
Pse nuk ma thej që në fillim këtë, ha? Tani, më ndihni mua, unë do t'ju tregoj rrugën. Sytë tu janë yje të bukura që shkëlqejnë, të cilat afrohen drejt njëri tjetrit si dy anije që lundrojnë në dritën e hënës. Për ty dhe vetëm për ty e dashura ime, Luiz. Juhu, jam këtu. Ti duhet të jesh Eugene. Ti duhet të jesh zhabina ime e bukur, zambaku ime i ëmbël, e dashura ime si lule dielli. Mund të më thrasësh, Luiza. Kam diçka për ty e dashura ime, ktheme një herë. Mos shko as gjikundi e dashur, do të vite këti vetëm për disa sekonda. Kreshta e rinoserontëve, merë një parasysh rrezikun. Merë një parasysh rrezikun, duke të rrejshëse. Çfarë ishte ajo? Duket si një kafshë që ka nevojë për një doktor. Ose të paktën për një antiacid të fortë. Shkojmë ta ndihmojmë. Edi, koncepti i ti për miqësinë më duket pak i rrezikshëm. Edhe mjaft i rrezikshëm. Hej, më prisni dhe mua. Hej. Njerino gigant, të lutem mos më ha mua me këtë. Oh, ja ku është, mos ki merak, rinocerontët janë barngrënës dhe shojnë vetëm atë. O, zot, që ka më keqë se sa e mendoja. Barngrënës do të thotë që ata hanë vetëm bim. Jo, derat. E ba, përse nuk më thebë pa, tani merem unë me ta. Miku im, thuaj Gordonit, çfarë të mërzit ty? Luiza, që në fillim jam bathi larg meje. Ajo ka qenë gjithmonë shumë ndrojtur. Por kur unë e gjeta dhe filluam të përqafoheshim, ajo nuk jepte asnjë reagim. Oh, pas ke mbaruar. Më fal, dakord. Për kë po flasim ne? Ki kujdes, bukuria e saj mund të të verboj sytë. Doktori tha se rinocerontët shohin vetëm afër, apo që nuk shohin mirë nga sytë, apo diçka të ngjashme. Tani e kuptoj problemin tënd, po si të ta shpjegoj? E di çfarë? Gordoja do të tregoj diçka ty tani dhe besoj që kjo do të sqaroj këtë problem një herë mirë. Ti mendon se kjo është zonjusha rinoceronte? Gabim! Po çfarë po thua? Në rregull, nëse kjo është Luiza, a do të më lejoje ta bëja? 1, 2, 3! Apo, këtë! Mjaft tani! Dhe gjo këtu ti, ajo është një zonjush dhe jo një balerin! Po këtë, e bëja do të? Mjaft tani! O, sa më dhembi! Në regull, në regull, mbarova, por për para! Kërcimin me kapele meksikane! Mjaft! Ja, ja! Ja ku është, rinocerontët shohin vetëm afër, shikimi i tyre rregullohet nga lentet korrigjuese. Oh, kjo duhet ta rregulloj situatën. Tip!
regull. Tani përgatitu të bësh një biftek. Para se ta bësh këtë, a mund të provosh këtë? Unë besoj se kështu do sqaroj gjithçka. Wow! Ole! Wow! Kjo vërtet që shpjegon shumë gjëra për 17 vitet e jetës time. Pa shiko këtë! Uaj! Ne du të vazhdojmë udhëtimin, dhe sa për syzet, mbaj ato, sepse të shkojnë shumë. Tip! Faleminderit, djalosh, pa më thuaj si quhesh ti? Doolittle, Doktor Doolittle. Oinki doinki, doktor, gorillat po afrohen me shpejtësi. Duhet jam bathim nga sytë këmbë. Sigurisht, na trego rrugën. Pa çfat për të gjetur Luizën, Eugene, dhe shijoj e pamjen e re. Ata do të më japin një medalje për këtë. Hey, Djema, unë kam një informacion për ju. Që do doni ta dëgjonit. Aty ka ardhur një ka ardhur Doolittle. Është Doolittle. O, Luisa, e ja këtu zemër dil ku je fshehur. Ha, ju trembët nga një rinoceront i vogël? Jo, Tango, jo, zotri. O, Luisa, po vite të gjej. Me sa po shoh shumë shpejt do të më duhet një udhtim për në spital. O, Luis, ku je? E shikon, kur përpiqesh të ndihmosh ti kë, përfundon në këtë mënyrë. Unë të dëgjoj, po nuk arrit të të shoh zemër. Jam këtu poshtë. Trashëllu çima dhe i verbër. Ej, por ti nuk je Luisa. Mosval, ka kaluar këtë një vizion i bukur me ngjyrë rozë? Po, oh, sigurisht. Nga Joana andej. Ej, faleminderit, voglush. E dashur Luisa. Bla bla bla, laka laka laka, si dy anije që lundrojnë në dritën e hënës. Ndërsa Ramsi dhe ushtria e tij e gorillave vazhdonin të terrorizonin ishullin, kafshët, të cilat dikur kishin qenë shokë të ngushtë, tani ishin kthyer në armiq të njëri tjetrit dhe nipi im tani do ta shikonte këtë me sytë e vet. Ai! Në rregull, skuadra, rruga për tek bodrumet e nëndeshme të Ramsit kalon këtu. Ah! Çudi. Ata të dy kanë qenë shokë të ngushtë. Shtyni! Shtyni! Jo, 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 jo. Sa herë dua t'ju shpjegoj juve? Shtyni kur ju them shtyni dhe të rishni kur them të rishni. Meri kafshoi atë drurin në mes. Meri, unë nuk të thash të kafshosh shokun, thash të kafshosh drurin. A do më dëgjosh ndonjëherë kur flas? Dëgjon? Interesante. Interesante? Qëfar është interesante? Shikoni, kjo duhet jetë vepre e Ramsit. Ata për luftojnë dhe asë nuk e dëgjojnë fare njëri tjetëri. Ata duken krejtë si kafsh. Sa mirë që unë nuk duken. Gjithë shka po fillon të amarë lumi në këtë ishull. Zhurmë të vazhdueshme. E me gjitha të, vazhdojnë që ti biesh. Tani të gjithë mblidhuni referatu dhe filloni të komunikoni me zebrën tuaj të brëndshme. Unë nuk jam zebër. Edi e dashur, pa mos u mërzit. Gëzohu tani. Ti e më që mundur sa rosa. Besoj që këj vënd nuk është pastruar që në mesit. Nga ju një kove dhe një lec. Pa shiko sa e shpivur. Ja ku është një fshirë se plurash. Të pak të sa për të filluar. A mund të marrë kthesh këtu? Gabirin, më vjen shumë kesh. Mundohu të qëndrosh largë meje. Po, ke të drejt. Duhet të tregoj me duruar. Doolittle do të na ndihmoj.
Apo jo? Me kë po tallesh ti? Dolittle nuk do të ndihmoj asnjëri. Ai është vetëm një fëmijë, një fëmijë për të cilin nuk ka kusht të kujdeset, për fajin tënd. Ah, fajin tim? A nuk ishte ti që na solle me këtë vend në anën tjetër të botës? Ha pra, Poli, i vogli Dolittle do të vinte me Doemos për ne. Dolittle, çfarë? Çfarë po thon ata? Dolittle! Hey! Mos dëgjova gjë të thoje Dolittle? Jo, m'thash, do të doja të kisha një harmonik. Një harmonik? Ej, gorila, qojeni atë në dhomën e izolimit. Kuak, kuak, jo. Prisni, prisni, m'thash duat të dëgjoj përsëri një ritëm. Ose, m'thash, Unë them që di disa mënyra si mund të bëj ty të këndosh, zogi vogël. Oh, Poli, kjo është diçka e keqe. Ai nuk do t'ja di fare për Carmen. Bë për çfarë tho, Poli. Ku është Dolittle? Nuk do t'a them kur. Në rregull. Si të duash pra, por unë shpresoj të kesh marrë me vete pallë të dimrit, sepse këtu do të filloj të bëhet shumë ftohtë. A nuk mund të presim derisa të ndroj puplat për të? Djema, djema, ju lutem! Ndërkohë Johnny ishte duke ju afruar gjithmonë më shumë bodrumën dhe të nëndeshme, por nuk arriti në kohë për të shpëtuar mikun e tij Dab-Dabin. Oh, nuk do arrim kur ta kapërcejmë këtë. Poli dhe Dabi do dinin çfarë të bënin. Oh, këto që nga në kërpudha. Më mirë po marca, se mund të marrë uria. Gjip mos më lësho. Mos u shqetëso, doktor, e kam kapur për bishti. Jo, ditarim! E kapa! Nuk e kapa! O jo, atje ishte gjithçka, hartat, udhëzuesi i gjuhëve, shënimet e xhaxhait tim. Jo, Jeep! Jo, Jeepi! Jo, Jeep, lëre ditarin, oh! Jo, Jeep, jo! Duhet të shpëtojmë Jeepin, hapu nga rruga, Gordo! Doktor, mos u çmande! Jo, Gordo, më lësho, mjaft tani, të thash, të më lëshosh, pra, duhet të shkoj ta shpëtoj! Jo, doktor, nëse ti vdes, nuk mund ta shpëtosh Jeepin! Në rregull, mos shiko poshtë, mos shiko poshtë. Madhëria juaj. Par ka ndodhur, Champs? Jeri shkurt. E po shiko, ka disa thashe theme që ka ardhur një iri këtu në ishull. Il në tem. Puna është që, shiko, si të ta them këtë? Shpejt! Dolittle, zotri, është kësir, Dolittle për të them! Dolittle-i? Jo, jo që nuk është e mundur. Kam frikë se është e mundur, zotri. Unë e mora këtë informacion nga një burim të për i besueshëm. Kush? E po, ishte një rosë, zotri. Një rosë e vogël më tregoj. Një rosë, ha? Një rosë të tregoj. Prite, kape! Të lutem, mos u shqetëso ti, kokë madhë me brirë. Do kujdes e mund për njeri unë. E po atëherë, shkoj kujdesu për to. Si urdhën, zotri, unë do të bëj krenar, zotri. Nuk ma merë mendja. Për hirin tënd le të shpresojmë që këto thashe theme nuk janë të vërteta, doktor Dolittle. Gjipi dëna gjej, ke për ta parë. Sigurisht, doktor, sigurisht. A i gjithmon e gjenë rrugun për në shtëpi. Gjithmon,
ai ka një sistem drejtimi të mahnitshëm. Ose ai ka një aftësi shumë të mirë për të të gjetur ty. Sepse ai është shoku yt. E po ai arrin të dëgjojë se ku je. Sa bukur është të kesh një shok të ngushtë. Si ti dhe Gjipi. Edhe un kam një shok fantastik, Tango. Dhe ne kemi qenë gjithmonë miq. Oh, Edi, Tango gjithmonë më ndihmonte kur një nuk arrinte ti këpuste karpullat. Por edhe unë e shpërbleja për këtë. Pak muskuj dhe të ndenjurat më dha e bënin punën. Tani që e mendoj, kjo miqësia ime me Tangon ishte pak si e çuditshme. Por, në fakt është shumë ndryshe me ty dhe Gjipin. Po, Gjipi kujdeset me të vërtet për shumë gjëra. Ai është një ndihmës shumë i mirë, kafsh besnike dhe shoqërues i mrekullueshëm. Unë nuk di shumë për këto gjëra, por e di që jeni shok të ngushtë. Shok? Po, shok. Kompadre, amigo, pal, friend, beses. Po, unë e kuptoj për caktimin, por... E po, nuk ka problem nëse qanë shfryje mërzin. Edhe doktorët qajnë. Nuk po qaj unë. Heja, a mu të lëvizësh pak në të majtë, po pengon kërcimin. Unë nuk arritës, Bris. Atër me ndoj që ke nevoj për pak në dimë. Fantastike, faleminderit. O, Bobo, po më rëshka si gishtat. Hej, si përja qonë, djelosh, do qa kapele. Unë jam... Oingit, doingit, Tango! Ti u ktheve për mua, duat se... Për ne. Jo, në fakt, jo, unë thjesht po kaloja këtej për të bërë disa pun të mija të rëndësishme. S'kam ko për njërës të veqit. Mozik! Hej, unë e bëra pjesën time. Ti e shëndoshe mirë, me këmpë në tokë, gjdo gjë në regullë. Pafshim! Shiko, zdi të silën me fëmijët, baj pak, rofsh. Jo, ajo u largua nga ne. Duket sikur ajo është e lidhur me ty. Ti duhet t'jesh i gëzuar që fitove besimin e saj kaq shpejt. Po kërcej ka gëzimi. Por nuk arrin ta shohësh dot, sepse unë e mbaj të gjithën të mbyllur brenda. Unë i mbaj të fsheta ndjenjat e mia. Ik tani, ik pra, ik. Pra, Gordo, si thua, do të shkojmë tek zona e dërkuzve? Unë, ti, rrobat e tua të bukura, unë që qesh. Jo, faleminderit. Unë po qëndroj këtu me doktorin. Bukur, pra le të nisim për... Çfarë? Ne po përpiqemi të shpëtojmë shokët nga ushtria e gorillave. A do bashkohesh me ne? Kush? Unë? Jo, nuk bën për mua rrofsh. Gjëja e fundit që më duhet është e dërkuci e shil dhe katër sy që ruajnë shpatullat e mia. Hej, shikoni, ja ku është shtegu. Unë nuk mendoj që do doni të shkonit nga ajo anë. Vetëm nëse doni që t'ju sulmoj një koloni me ketra vampir fluturues. Ashtu mendova edhe unë. Gordo, më mirë të më lini mua të bëhem udhërrëfyesi. Wow, ju keni vërtet nevojë për mua. A do të vish ka unë për lojën sonte? Më falë, unë nuk mund të vi dot. Qo, qëfar po ndodh me këtë gjithë? Qëfar? Wow! Të lumt, Gjip, shko kapja ata. Gjip.
Shko të flesh me njëherë, e kam seriosisht. E po ti më zgjove, a mund të vi me ty? Jo, unë kam një punë për të bërë. E po ndoshta unë mund të ndimoj. Jo, nuk mund... Nuk mund të vish me mua. Çfarë të thash më parë? Miru pafshi, qum të ëmbël, pafshandra të bukura. Ç'më gjeti? Ajajajaj, mos bëj kështu, ha? Pra tani mos qaj. Përse po qanë? Unë nuk po qaj. Vetëm, ma thuaj ku po shkon. Ku, e po, në fakt, unë kam ditë lindjen sot. Dhe gjithë familja do të mlidhet për një fest të madhe dhe do të vinë shumë majmun. Ti e di se si është kjo punë. Detyrime familjare, bla bla bla. A do të kthesh prap? Sigurisht që po. Tani, shko të flesh. Në regull. Ushtria me gorila të vërteta po fle? Bukur! E po rri pak me këta trup në dhejnët. Si lumir, tango, si lumir! Hej, hiq më e kurizit i majmuni vogël! Ja, pisli që majmuni këta! Majmuni me ndonë së është ushtar! Qetë saho, majmun! Si urdron, faleminderit zotë. Tani, pa më thuaj pak ti, çfarë po bën këtu? Përveç se po spionon? Unë nuk jam një spion, zotëri. Fillimi mbar ky. Atëherë çfarë do këtu? Është një njeri. Emri i tij është Doolittle. Po, këto janë lajmet e vjetra. Ka pa një rost e cila më dha këtë informacion. Tani, çfarë tjetër? Është këtu, mund t'ju ndihmoj? A mund ta gjesh atë? Unë thua? Sigurisht që mundem. E do të them, unë jam më i... E po, besoj se po. Atëherë sillet tek reshta e shkëmbit të kuq, nesër në perëndim të diellit. Por pse? Sepse nëse nuk e bën, do përfundosh si ai. Kjo del e gabuar nga do që ta kthesh. Por nëse ja del mban, unë ty do të të bëj udhëheqës edhe rojet e majmunëve. Unë? Roje i majmunëve? Ipo! Ku ta lëshoj këta? Ku ta lëshoj këta, doktor? Ja ku është tango? Tango! Është ai! Tango! Ai po vjen! Tango! Ha, tango. Gati? Ha, tango. Çfarë? Tango është lindja jote. Dhe gjo se çfarë do të të themi. Aq një ditë gëzim plot. Tango bosh një qin vjeq. Nga mishte të të rinj. Miku ju t'ingusht. Lule ditë lindje për ty. Ti kam sjellur durat për majmunin më të veçantë, sepse e dua shumë. Gëzuar ditë lindjen, Tango. Ju nuk duhet ta kishit bërë. Me të vërtet. Por është ditë lindja jote. Ne të gjithë duhet të festojmë bashkë me miqtë për ditë lindje. Kështu bënim unë dhe Gjipi. Miqte? Sigurisht po. Gëzuar ditë lindje, shoku i më i mirë. Leta ham, tani! Mere këtë, nuk është ndonjë gjë e madhe, por nuk patëm shumë kohë të përgatiteshim. Wow! Ky është një veprim shumë i bukur.
E po, ti na shpëtove nga sulmi i mundshëm i ketrave vampir. Dolly, bër miq të rinj për tangon. Ejani, le të festojmë. Për tangon. Johnny kishte filluar të kuptonte që në ishullin Dolittle, përveç aventurës, kishte edhe gjëra të tjera. Miqtë e mi të vjetër po bëheshin miqtë e tij të rinj. Gjithçka tjetër dështon, ne gjithmonë do të kemi planin B. Çfarë është plani B? Shumë kafshime dhe shqelma. Ja! Nuk kemi edhe shumë tani. Mirë, hyrja sekrete për në bodrume është për para nesh. Kësh ushtrimi me i vështirë që kam bërë që kur. E po, që kur Gjipi dhe unë të shpëtuam jetën, doktor. A i duhet të na kishte gjetur tashmë. A i është një qenë shumë i zoti. Ka një nuhatje të jashtë zakonshme. Au! Të dua shumë, Tango. Tani që po mendojmë, kjo nuk është rruga më e mirë. E dini çfarë le të themi mbrapsht? Prit. Unë ngjita kod gjithë këtë të përpjet. Jo, jo, unë besoj se kjo është rruga e duhur. Pse duhet ta bëni kaq të vështirë, djema? Ejani pra, nxitoni. Mos më lër të bie, doktor. Mos haro, unë do shpëtova jetën. Besoj se hyrja është nga kjo anë. La la la. Ta ra ra ta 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 ta. Ta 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 ta. Ja, ta kapa. E dija që do të përpiqesh të aprish marrëveshjen tonë. Majmunët janë shumë të parashikueshëm. Auch. Jo, mos e lëndo. Unë e prisha marrëveshjen. Marrëveshje. Marrëveshje. Unë nuk majmun ndonjë marrëveshje. Për çfarë po flet Tango? Cila marrëveshje? Ju lutem, a mund të flasim? Ne nuk kemi ardhur këtu për të shkaktuar telashe. Ne po kërkojmë miqt tan. Çfarë? Po ndodh këtu? Ku është Dolittle? Un jam doktor Dolittle. Ti. Dolittle. Për ty jam shqetësuar gjithë këtë kohë? Oh, ti nuk je ashtu siç të mbaj mend. Ti e ke njohur xhaxhain tim? Oh, prandaj pas ke ardhur ti këtu. Po përpiqesh të civilizosh një ishull me kafshë, kjo duhet të jetë trashëguar në familje. Nuk është kjo ajo që po bëj. Unë dua vetëm të gjej qenin tim dhe të shpëtoj miqtë e mi. Qenë edhe miq, po si more. Vërtet do të zësh besë këtij djaloshi Rams? Kapini ata. Tango, më ndimo! Lëre të qetë atë! Jo, mos e lëndoni Tangon! Falteje kam diçka më të mirë se sa imaginoja.
Renarin dhe gëzimin e doktor Dulitullit. Nipin e ti. E lirë të shkosh. Tregoj gjithë botës për triumfin tim. Ba, shko tregoju. O ashtu, edhe për pabesin tënde. Tango, pse doje të na bëje keq? Shko, paç një jetë të lumtur. Jam i sigur që do t'i jeti i vetëmuar. Largohu prej meja! Duke i sikur shpresa kishte humbur për Gjonin e vogël, qenushi Gjipi kishte ikur, të gjitha kafshët ishin kapur dhe shpresa e tij për të nderuar emrin Dulitull po shuhej dal nga dal me çdo moment që kalonte. Shiko, ora ushqimit. Si mendon çfarë do kemi për darkë? Doktor! Johnny, a je mirë? Çfarë të kanë bërë? Pikërisht atë që më the ti mua. Ata qeshën. Dhe tani ne jemi të mbyllur këtu për fajin tim. Në fakt, unë mendoj që ky është faji Dabdabit, ndaj mos fajso veten. Oh, tani, mblidhe veten, dua të them. Ti je doktori Onky Donky Dulittle, për hir të Zotit. Unë nuk jam doktor, dhe madje as nuk dukem si një Dulittle. Ju lutem për të mirën tuaj, qëndroni larg meje. Unë nuk mund t'ju ndihmoj ju. Në, mos u mërzit tani, gjithçka do rregullohet. Dua të them, të paktën Ramsi nuk ka bërë ndonjë gjë vërtet të keqe. Kjo virus nuk është dhe aq e keqe. Ai mund na kishte bërë dhe ushqim për gorillat, por a e bëri këtë? Jo, ai mund na kishte lënë aty jashtë në shkretir të vdisnim nga uria, por e bëri këtë? Jo, as këtë nuk e bëri. Madje ai nuk na ka hedhur as në vulkan akoma. Sigurisht ai ka mjaft kohë për të bërë këto gjëra. Prandaj. E po fillova ta tremb veten time. A dukem keq? Jo, është më keq se sa mendoj, apo jo? Apo jo? Në rregull, mbyllni sy tani. Mos doni asnjë fjalë. Asnjë fjalë. Dab-dab, çfarë thua kështu? Ti na i thave si që të gjithve. Jo, ti dukesh një lloj si gjithmonë Dab-dab. Po, unë as që e vura re që ti kanë shkullur të gjitha pendët, të betohem. E shikon? Ha, pra, do ta shohësh Dab-dab, është bukur ti jesh qose. Po bësh aka, po jo. Jo, tani ne mund të shkryhemi së bashku në bal, dhe ty nuk do të duhet të pastrosh puplat. A, në rregull, kjo duket vërtet e shpifur. Tani do më duhet një paruke plot, deri sa të më rritem për sëri. Tani më falni, por unë kam nevoj të ri vetëm për 3 orat e arshme. Gorilla, qajni të vulkani! Në regull. Qetso, makineri i jargësh. Në rregull. Jam i sigurt që ti nuk dëshiron të kalosh nga kjo rrugë, më beso. Ka gjëra të këqija. E kam seriozisht. A ke dëgjuar për burgun? Pirucat cjapin e keq. Hey, gorillat s'kan për të friksuar galeja jote, dakord? Ata nuk kanë frikë nga askush, përveç se nga po! Rinocerontët. Ah!
Eugene, kam nevoj për ndihmën tënde. Më lë rat, ose do të shkel dhe do të ndihesh njësoj si zemra ime. Tashmë e ke bërë këtë, e mban mend? Po, po, ndihe një keqe apo jo? Është një dhimbje që zgjat pak. E di, mua më praktisën dhe ma thyen zemrën. Pastaj më dhanë një mundësi të shihja të vërtetën. Por me sa duket unë e prisha dhe kësaj ere. Tani, nuk do të mund të shoh më Luizën time. Ja, këtu e ke gabim ti. Ke atë që të duhet, Eugene. Zemrën e një poeti. Yeah. Po, po, e ke pra, e ke. Dëgjo tu. Sytë tu janë të bukur si yje që shkëlqejnë. Që afrohen drejt njëri tjetrit si dy anije që lundrojnë në dritën e hënës. Harroje, fjalët e mia nuk i kam bërë për shtypje askujt, sidomos Luizës. Mendoj që e ke gabim. A mund t'i shkruaj dikush që është gati të heqë dorë nga dashuria këto vargje? A e di ti se ku është ajo? Po, prandaj erdha të takoja. Ajo është aty lartë. Luaj kamat, shkorta beq. Vulkani duket pak i nxehur këto ditë. Qenë ka pak vapë këto. Si po ja galon madhërija juaj? Mbyti mediokriteti, dashur Champs. Faleminderit, mendoj. E shikon se çfar fati i pret ata Dolittle? O su mërzit, do të vijë edhe rradha jote. Tani lidhe mirë atë. Para se pafësia jote të më bëj me dhimbje koke. Po, madhërija juaj e të mërshme. Ti nuk e pse e bën këtë. Të lutem, ata janë të pafajshëm. Ç'të keqe të kanë bërë ata ty. Ne mund të bisedojmë për këtë. Biseda me njerëzit është ajo që i futi ata në të lashe që në fillim. Ju Dolittle-at duhet ta mbani gojën mbyllur. Lëshojeni kafazin. Jo! Im zotë Ramsi, padron, zotri, a jeni sigur që doni t'i futeni kësaj pune? O vë në dyshim zgjuarsin time, Champs? Jo, haroj atë që thash, jo! Vetëm se, shiko, kjo puna e lavës duke si shumë e përhershme, nuk mendon kështu? Edhe sundimi im duhet jeti përhershëm, nuk mendon kështu? Të mendoj, e kush jam unë që të mendoj? A të herë? A, po, rrava ime! Ke për t'u penduar! Edhe unë jam shumë ere për të vdekur! Edhe unë jam shumë i gjallë për të vdekur! Do shta, tani për tani jo, po kur të mëritem kuplat! Edhe unë jam shumë e rëndësishme për të vdekur! Më duket se ka për të ndodhur sot kjo gjë! Ma në fund, ishulli i shtrenjtë i Dolittle-it.
Tani është bota e Ramsit. Çfarë? Mos keni frikë. Tangoja i madhërisëm ka ardhur t'ju shpëtoj. O po, edhe Eugene gjithashtu. Vijuni në rresht, ose do t'ju bëjmë bulesa krevati. I lot të lëvizësh, Champs, për para se të të hedhe dhe ty në vulkan. Po përse lejon të të flasi ashtu? Ashtu si? Champs, do t'i përdredh këmbët e tua të holla si shkarpa, nëse nuk vjen me njëherë këtu! Ja, kështu. Nuk e ka me të vërtet. A i thjesht po sillet si Ramsi, do me thënë si mbret, si shefi. Por shiko, a i as gorilave nuk u flet do të pandimën tënde. A nuk të bën kjo gjët, ty shef? Mua? Shefin e madh fare? Por jo, unë nuk mundem, jo, Ramsi është miku im. Më dëgjo mua, a i nuk është miku yt. E po një mik është besnik, indershëm, një mik është... Hey, Jeep! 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 Çfarë është Jeepi? Nuk më besohet. Ai është gjallë. Ajo gjë e vogël portokalli? Ai është shoku i të mëre? Shoku i më i mirë. Ai më shpëtoi jetën. Champs, të betohem që do të ta ruaj atë jelën tënde që sharake nga koka jote. Do ta vendos në një shkop dhe do ta përdor për të pastruar dhomat e gorillave. Eja këtu me një herë. Në rregull zotri, po sigurisht zotri. U thuaj këtyre gocave të vogla që të sillen si gorilla, ose do t'i çojmë dorën time tek vaska me lavë të nxehtë. Ai e i sigurt që dëshiron t'u them këto fjalë? A ka mundësi të më bindesh? Në rregull Ramsi, si të duash. Çfarë, çfarë është kjo? Çfarë u theti atyre? Fjalë për fjalë atë që më kërkove ti, u them. Ma merr mendja që kam qenë pak më i qartë se sa herët e tjera. Jo, jo, jo. Jo! Jeep! Mandimo! Mandimo! Jeep! Jeep, miku im i vjetër, më mori shumë malli. Të lumë, Jeep, punë e mirë, djali mbarë. Të lutem, mos më diqni, të betohem që po të dal gjallë prej këtej s'do të asë një kërpudh. Kuat, edhe unë, do të heqë dorë për gjithmonë nga rënjët e kërpudhave. Më falni, miq, ishte pak i zonë këtu lartë. Daloni, ju thas me ajer, ju thash të ndaloni, qamës! Jo, jo, jo! Mendon që mund t'ja dalim? Jeep! Në rregull, nisemi tani. Jeep! Ja dolëm! Ja! Jeep! Jo,
këtë herë, Gjip, ti do të qëndrosh me mua. Gjip! Wow, Ramsi iku, nuk ka mundësi. Si mund të më lërë kështu? Do t'jebe gjithë shka që të kthej. Nuk vazhdoj do t'pa ta. Por në fakt, ma në fund është e imja. Po, imja, e gjitha imja. Po, e dashur, po. E imja ma në fund. Maja e malit, mami. E imja ma në fund. Po ta një qfar. Jo, ishte imja. Për një moment të shkurtër, ishte gjitha imja. Ky është një nga momentet më të lumturat jetës time. Oh, dhe ky moment mbaroi. Luiz, ku je, dashur? Luiz! Ti më the që Luiza do të ishte këtu në këtë vend. Ti mua më gënjeve përsëri, Tango. Sa mirë që mbaj një palë rezervë. Kapi. Luiz, ti e akoma më më gjepë sëse nga sa unë mbaj mënd. Sytë tu janë si dy yje. Mami, ti më shpëtove mua. Unë do të kthehesha në mish majmuni. Akoma jam e zemëruar me ty. E po duhet të jesh, e prisha fare. Por të premtoj, vogluse, që tani kam për të kujdesur për ty, me të vërtet. Kjo nuk do të jetë e nevojshme. Onki doinki, është mësuese Roza. Mami! Më mori mali, të dua shumë, mami. Hey, Tango, eja këtu. Ti djalosh i but, ja dole më në fund, apo jo, shoku, ha? Besoj se po, Gordo. Ashtu besoj dhe unë, Miki vjetër, ashtu besoj dhe unë. Johnny e provoj se në fund të fundit edhe i esh një Dulittle. Pas një punet të përfunduar më së miri, a i u dha lam të mirën miqve të ti të ishullit Dulittle, ashtu si që kisha bërë dhe unë një shumë ko më parë. Pra, kjo nuk është një histori për mua, tani, apo jo? Unë poshtë t'i bëjkotele vogël, tani! Të duhet të ndihmë, Gordo? Hej, doktor! Ti, mjafti hoqe buburecat nga shokujt, dhe ti mjafti hangre ata! Kjo është një klas, jo një pyll! Tani e gati, Gjipi. Gjip! Tani e i pastër dritë, sepse unë për pak sa nuk e nxora drekën kur më erdhi era e gojës të ndetë prej qeni, por pasi banje dhe lashë si me mende, unë të ka falur, Gjipi. Dhe vajza e vogël e dinte që asaj do t'i duhej kohë. Aso nuk dua të iki, sa po kam filluar të kuptoj se qfar është ishulli Dulittle. Ndoshtë tani po fillon të kuptosh se qfar jeti, por këtë nuk e ke dëgjuar nga unë ama. Gjip! Rovsh, Gjip. Ju flet doktor Dulittle. Johnny! Oh, si e, mami? Zemër, me baj dhe unë
ndryshuam planet. Vendosëm të zgjasim edhe pak udhëtimin ton. Kemi vendosur të shkojmë të vizitojmë edhe disa vende të tjera. Mund të qëndrojmë këtu edhe për pak kohë. Mos u mërzit. Hajde, hajde shpirt. Vetëm për pak kohë. Joho! Po! Ura! Tony, a më dëgjon zemër? Tony! Tony! A Tony! Qen ka pak vap këtu poshtë, apo jo shef? Më lërë të qëtë! Ej, duhet të kisha marrë një gjë për të lexuar me vete. Jo, kjo nuk përfundon me kaq, Doolittle. Unë do të të kap ti. Do të të kap, Doolittle. Ja, pra miq, kështu përfundon dhe kjo histori. Një histori aventure, fitoresh, pune si skuadër dhe miqësish. Por edhe pse nipi im kishte mësuar shumë gjëra për veten, ky ishte vetëm fillimi. Shihemi herën tjetër. Animals make the very best of friends. Animals you can always count on till the very end. When you're with an animal, life can be so phenomenal. Animals make the